Vari karma, ke se shqiptarët janë dhe ato për 2 minuta prishen, ja qifsha motrën. I lule, i lule, i lule. Dy vëllezër kam shiti. E kishin dhe të vogël. Mirë që nuk zgjasin për dhe të vogël, loja. Thash vetëm arabët janë të mirë, vetëm ta. Vetëm ta. Vetëm ta janë të mirë. Today you go to meet someone? Europa nuk është për mua. Do takoj Jordanezin sot, po do zgjohem 5 mjesit, tha se do ikim punë, tha në 6. Kam për të bërë kështu njonin. Ja, Julia. Rrisem shkruajti njoni, është i mirë. Vetëm se rri në Abu Dhabi. Vetëm se rri në Abu Dhabi. Më se s'duket. Sa i mirë është ky. Ky punon diku punon ky me avionat. Bën Pilot? Jo pilot, jo pilot, jo, ta piloti kare. Bën kështu, inxhinier avionash, rregullon avionat, nuk e di se çfarë bën. Hajde, vuajn time, kështu ashtu mësu Vetëm se rri në Abu Dhabi kare. Julia, thank you Julia. Ti që një voice? Ti që një voice? Okay, what are you doing tomorrow? Vetëm se është maroken, vari kajnë, po e kanë të mollë të. E kanë të mollë marokent. E, qisha jetën. Po përpara di kërkoj foton e Hajdarit, se po se patit mollë, na. Hajde, hecim grupi. Rias O faleminderit. privat, dua tre galaksia. Hajde, a, ton kësha bolet. O zema, unë po të tradhtoj sepse ti nuk je këtu. Më ka shku një voice. Shh, Pusho, Violeta. Hi, hello. How are you? How is everything? I'm just staying home now. So I was working now today. Tomorrow I have work. I'm working from Sunday until Tuesday night. So I'm off Friday and Saturday. Punon që ka punëtor, po do ri javë të të prej ty, unë, aha. Sa bukur ashtu fol intelligent, sa intelligent. Sa intelligent, pa, pa, duket që ka kulturë. Po, Duket, po. s'do pjellë kë. Ky do karë, si duket. Friday, Saturday, O privat. O privat, o, a do gjush apo VK? Julia, faleminderit. E, Riad, shumë faleminderit. Shumë faleminderit, Riad. Nga i ti, prit të shoh. Shumë faleminderit. Jetë gosti, moj, se tani sa e kam hapë sytë unë, isha në gjumë. Hajde. Privati s'ka lek, ka ngel pa lek. Të jefsha racën në privat. Jefsha racën të apo. Bëshi. Julia. Do të shaj për zotin, do të shaj. Ma e men. Më ke lon pa leke 2 javë i ke qirë op qysh Shqipëri. Një javë ke. Zoti mall. Privat. Po pse je pa lek ti? E? Ti je pa lek? Seriozisht ti je pa lek? Ti mash për lekis mall, shia robt. Vetëm Barbona më qëllon mu si ka mundësi. S'ka lek, thot. Mirë, mirë se të gadisëm ty. Po se tradhtova me 10 burra tjerë, ma e men. Ma e men. Uuu. Qa niveli ka shku për tjerë? Qa niveli shkoj kjo? Një sekundë. Oh, 25-a! Ah. Ke shku 36 ta ke imi. A, të në shabolet. O, zemër, po të provokova shpirt. Po të provokova të në shakarin. Të them faleminderit. E di ti që të them unë ty zemër, e di ti. E di ti që të them unë ty o zemër. S'ke nevoj për falenderim ti. Mua. Po në kësha bolet. Një sekundë se më bloku kjo kurva më. Tre lule. Faleminderit dashnar. Tre lule, tre lule. A do vish ture, se më lodhe. A? Hajde ke shtëpia ime, hajde. Po s'ke lek, hajde se të marr unë. Julia. Pas ka ndru. Pa ti e dus qi më tropoja, po ik. Dy lule, grupi dy lule. Wow. Edhe dy lule. Pa mundësi, s'mu donë mu ky mu. Më është mërzit privati. O privat, po ti ke qenë kur të trajtoj keqën gjithsesi. I kam vëre. Se kur të trajtoj mirë, më neglizhon. Tropoja na rrufsh bëhën. Barban pa buks. Ti Tropoja më gjuj motor se të qiva gopin e samës. Barban. O Violeta, duhet i shashta. Alice Padova të përshëndes se na çave bythën dhe ti mos ma shkruaj më te komente se ti qiva robt. Hajde grupim. O privati im me ti. Unë vdeksham për rroçkën tate. A do të çoj një foto të bukur ta bëj tani për ty? Mm? A do të çoj një gjë të bukur unë ty tani? Tropoja ti po do me më qinë privat, edhe ti më gjuj gifte se të qiva robt, barbon. Privati me. O zot. Kur do vi dita që do takoj të njeriu, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Unë do baj, nuk vjen. Nuk vjen. Më la si mut. Të ushqime dhe arabi këtu. Tropoja! Gjuj një motor ti sta dhjeva racën. Kopil. Barboni mutit. Sa shumë vetëm barbona më qëllojnë. Grupi duan, ma duan tre fishekzjarre për galerinë. S'ke fri nga sida. Mbrom, vetëm nga ato që janë shumë të pastër, normalisht. Pa pa, qim pik të shifsha, qim pik shëntat. Bësim. Kush të shan të don, mos harroni. Gjuj motorin e, barbon. Barbon. Gjithsesi, goca çuna, edhe ky jordanezi është shumë i pastër, edhe arabi me ka qenë shumë i pastër dhe ai. Po edhe ky jordanezi, oh, kur janë burrat e pastër, ke qef me ja hongër karin, bolet, që të kenë, ore, që të kenë? Kurse kur janë zhulsa, oh, qifsha robt, oh, të qifsha robt, edhe karin mezi ja prek, edhe nuk i shi. Nuk i shi. Ja, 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 ja. Jam bo shumë selektive. Të betom. Edhe tre lule. Lani kajnë edhe mirë, edhe mirë. Atëherë po e marrë ngoj qirop të haj. Tropoja, faleminderit. Mua. Tre lule, grupi tre lule, tre lule. Pa, unë selektive, pa. Gentrit edhe një lule. Ti më di brana, mos qesh ti gjujnë e lule ti më. Tropojan është ai, hajde këtu se të shiva rob, se është dashuri im. Faleminderit. O Tropojan për zotin ta futa bllok, hajde këtu, ë. Vdeksham vend për zotin e madh ta futa bllok. Gjy këte të shofim sikur se kam pak te Fairy Për Wings. Zotin e madh, më qif darrin Fairy nonën, më fus Wings. blok. Isha nuk vjen këtu mrena sekondit. Dyshim, Gjy një Fairy Wings të shofim. i sharop. New gift. Më në gjumu ke kjo kurva. Mos të shof mos se të qiva ropt. Për Zotin, a? Mos tall karë me mu. Unë bëj shaka ti e din që të du. Shumë fund. Mos më tradhto mu për kurvat. Bëz qim. Violeta, mos hap sytë sot dashnori im. Ky edhe privat janë dashnorët e mi. Okej? Ah. Edhe, Më kanë ardhur të dy në moment. Ku të edhe marrë te ngoj përpara? provoj, edhe te provoj unë, te provoj unë një herë, prap e ka karin te vendi, nuk do, Ku të marrë karin ngoj përpara? nuk do haj karin, mos i vrit runit. Jo, na ti mos komenton ky se ky tropojan është shumë kurvar, se këtë privatin e kam kështu, besnik. Privatin e kam besnik, unë po qa ti bëj ti të kari tjetër. O, zoti i madh. O diti, ku jo diti? Ma duhen tre fikshë zjarre, Jona, mos komento ti, ë? Mos më merr karat e mi. Se me zi e kam, me zi po i rris. Më duhen tre fikshë zjarre. Kush do me gjuja, ja të shohim kush më do ma shumë, privati apo tropojani? Kjo Jona cicat i ka të bukura kurva. Po që don? Që don me lala është budalla që zi me fol. Që don mër? Ajo ignorante, uaj, i hodhi gati 400 pika, ne të thaft, ajo dorë të thaft, mër bëthshim mashkull. Privati tregoi vetën, ua, me 3000 pikë u putëm bë. Unë tani e pash një goca, ishte me 4 vetë live, and 400 plus, do me ta 20.000, një one person, four people in live. Foto. Dashnore, dashnore, me foto. My God, 40,000 he gift. U që që? Hajde një bëni like. Oh. Hajde, heci, më duhen tre fikshë zjarre. Ua, ky tjetër tha tregova vetën, ky me 3000 pikë. Oh, mamma mia. Faleminderit o dashnorët e mi, Entropoja. Ua. 1 milion janë 5000 euro. Ma te l'ho detto che andavo a Dubai, non ti ricordi? Ma che ne so io quando torno, dai, perché sono molto impegnato quando sono qua, perché ho il lavoro, le mie cose, sai. Lavoro, lavoro, kam shumë punë kur vin Dubai. Thuj një gjë të bukur mua, thot. O Tropoja, po kam dhe privat, o privat, mos e bëj xhelosi, o zemra, ti të kam burrë, këta e kam dashnor, unë e di ti. Ti je burri im, ai është dashnori. Kur si e ti është kë? Hajde, do ju qit dysha, doni t'ju qit dysha. E kam marrë dora në zemra. Gjithsesi, gjithmonë kam pas fiksim me kap dy vëllezër o Violeta, gjithmonë edhe dje e kapa, po thash, po sa pak durojnë mi ti, qa race jena ne nuk e di. Raca Ballkanëve janë gjithë varikarsa. Sa do të jenë muslimon o katolik, gjithë barbona nuk gjasin Eti Diana, Masha, edhe tre. Ma 5 minuta, me 5 minuta. Rinin po të ndalu, po të nxjerr karën, jashtë po të ndalu i qik të net. Shia ropt. Një orë të prita vari karën. Se s'dun prishën direkt, edhe pjedh im tha, shia ropt të prit, prit aty me shalë për pjetë. Prit aty kështu. Qia rota. Ai tjetri patën kur qinte, qinte fort, i jipte nuk pushonte. Edhe tre Dy lule, dy lule, dy lule. Fajt, edhe tre lule. Ju kam thonë se arabët nuk ka si muslimant. Pa qa dosje, se s'e kam si dosja. Nuk e kam më shumë. E kam të mirë. E kam të mirë. A mi uzer mos se mu kanë gres. Katie. Ma no, alla fine uno alla volta, alla fine. Due, ku dhe fus dy. Nuk e fus dy për një herë, që ja, bashkë, su bona Mia Khalifa. Hajde grupi, më duhen tre fishekzjarre, tre fishekzjarre. Thank you. Tre fishekzjarre grupi. Tre fishekzjarre, hajde, hajde, e, o çuna, o privat, o tropoja, gjuni më në gjo. Zoti mall, qa kopilash. Gjithë barbona më qëllojnë, gjithë barbona. Merja karin gojë me 1000 pikë. Merja karin gojë. Merja karin gojë për 1000 pikë. Privat për zotin, ë? Po s'më gjujtë ti një macë ose një avion, mu tani, ta mbyllun gojën, ma e men. Zgjidhe vetë, o një avion o një mace, s'më ha kari, gjej nga dush lekët. Nga dush gjej lekët. S'më ha bëtha. Po më donë tregoje vetën. U bënë javë Dubai, s'më ke gjujt asnjëherë. Një javë Dubai. Gati. Më la pa bukë. Po nuk mora avion ose mace, ma arroni emrin. Kevin, Julia. Don't. Tom, faleminderit. Vetëm një lule për mu, Tom. Lilia, Lili. Thank you, hajde grupi, hajde privat, ma gjuj një masë se një avion se fillova. 7, Tom, gjuj këtë të shoh, hajde. Fillova për zotin e Sikur madh. se kam pa 1000 pikë. Send me this one. To see it. O grupi hajde një, plotësam dhe galerine. Please. Se ky flen gjumë ky. Katër kapele me mustaqe, kush i ka katër kapele me mustaqe? Katër kapele me mustaqe grupi. Katër kapele me mustaqe, kush i ka? Katër kapele me mustaqe. Qa t'ju tregojme? Për tregu jeni ju? Bëz qimat. Sa ju tregoj një gjo, filloni. S'tregoj njerëz, unë kam plot çuna këtu, po thuj që si kam të hajri, duhet të më përqirja. Unë du në një që dal të haj, pi, Julia e di. një dhurat, më maj mirë. Ky është problemi. O grupi kush i ka katër kapele me mustaqe? Katër kapele me mustaqe. Katër kapele me mustaqe. Sot kam pas ajër gjithë ditën për zotin në bark më ti. Nuk e di që kam pas sot. Kam qenë shumë pa qef. Kam qenë shumë pa qef. Heci me grupi. Kam pirë si lopë sot. Wow. Julia. Kush i ka katër kapele me mustaqe? Katër kapele me mustaqe. Ua. Ua, ua, ua. Ua, ua, ua. Katër kapele me mustaqe, forca, forca. Ua, si m'la si mut, mua. Ky tjetër e thot të du, me 3000 pikë të du, thot. Qa legene. Ha legen, legen, nga di sum të qketi. Qke elegant, qke. Shia rop. Me dalë me mu, do hajmë darka 500 euro darka. Të dua, më thot mu. Pa, të dua. Asnjë s'më bët lumtur, mu asnjë. Asnjë. Asnjë s'më bët lumtur në herë në jetën time. Asnjëri. Katile, kush i ka katër kapele me mustaqe? Forca. Katër kapele me mustaqe më duhen, katër kapele me mustaqe. Na mos e di me zemra, di, e di, me ku është namus, e di, e di. Po bën me ti, vetëm hyrja bë 200 euro, do hash, do pish, ti ikin 300, 400. Me hik vetëm nuk ja vlen, do t'jesh e shoqërume. Këtë marrë, të marrë bysqimin, ta marrë me buk prap. S'ka shans. Hajde, katër kapele me mustaqe më duhen, hecim. Katër kapele me mustaqe grupi, hajde një. Katër kapele me do ri, do ri, besoj se do ri edhe i muj tjetër. Ka mundësi të shty. Këta javë e morë për qefin tim i herë. Nga kjo javë që vjen do filloj e herë tap syt për në një. Këta javë jam shi pa lek. Vetëm një herë mora njonit. O ti karit. Nga java që vjen do hapi qik syt, lale. S'ka mo pa lek. Hajde, hajde, grupi, hajde. Kush i ka katër kapele me mustaqe? Katër kapele me mustaqe, grupi, hajde një. Katër kapele me mustaqe. Ai kena. Il migliore ma i mirë deri tani është jordanezi. E ka karën më të mollë. Ai më ka kënaq keq fare. Edhe është i palodhshëm. Është personal trainer, ai merr me palestra, me gjona, pin vitamina, kështu që ai s'maron ai herë lal. Ai është shumë i fortë, ai më ma në ajër, mu që të mash në ajër, mu nuk është kollaj. Që ja rot, ai më ngre në ajër. Më ngre në ajër. Gjithmonë ka pas fiksim i herë me pas një burrë që më ma fort, më që ka shumë fuqi, kupton? Ato të Katarit, nuk e di si janë ato në Katar. Nuk e di. Po janë shumë të mirë me thonë drejtën. Flasim për arab, nuk po flasim për këto... Kupton? Grupi 4 kapele me mustaqe, hajde, hajde, hajde. Ku mete Violeta, ku mete, ku mete? 4 kapele me mustaqe, kush i ka as like, s'ka, më qanë të 50 like, kështu e. O, zot. Po sikur janë gjumë. 35 minuta. Hajde grupi, hajde. Kush i ka 4 kapele me mustaqe? Po hajde mo vlla, ku jeni? 4 kapele me mustaqe më duhen. Julia. Mira pirlo. 4 kapele me mustaqe, hecim. Ma, o jazja, dhe ti si ke o zemër di, o di brane. O më lanë si mut. Ngeci njerëzit se s'ka mundësi. Nuk ka mundësi. 350 veta, mos ka pas 100 pikë. Edhe Xheneta ka ardhur në Dubai. Po, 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 po. Gjithë këtu i ke. Hajde grupi, hecim, hecim, hecim. Julia. Hajde grupi, kush ka kapele, grupi, kapele, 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 kapele. Kush ka kapele grupi? Kena fol, kena fol për dietë, kena fol. Ai më tha që ti do hash thot më pak, shumë herë, 5-6 herë në ditë, po pak, kupton, një grusht gjithmonë oriz, grusht oriz. Ai hante 2 kilo oriz në ditë, moj, me shtu pesh. 2 kilo oriz në ditë. Ti tha do hash një grusht sa herë, një grusht grusht, me çik pul, me çik avokado, ç'a të kesh, një çik kështu peshk. Kush ku hajnë e herë oriz unë o vllai, thash. Format i ka qef, ai kështu i du më bëth moja, thot. Vetëm barkun kam keq, unë barkun dhe shalët, se bythën e kam të mirë. Barkun e shalët. Këto kam për të eliminu. Ai më thot mos bë operim kot, thot. Mos bë operim kot dhe me dietë mund t'i heqësh.